Kombëtarja shqiptare U21-shit këtë do diel një zgrumbullimi në kuadër të ndeshjes me Zvicrën për kualifikueset e Euro 2025. Trajneri kuqezin vetë vegjël Alban Bushi këtë të hënte publikoi listën e 23 futbollistëve të përzgjedhur për këtë ndeshje, ku bie në sy se 10 prej tyre vijnë nga kampionati shqiptar, ndërsa 13 të tjerë vijnë nga ligat jashtëvendit. Në një konferencë poshtë, Bushi theksoi se futbollistët janë në gjendje të mirë fizike, duke nënvizuar dhe rëndësinë e kësaj përballje me skuadrën helvete. I munduar të marrim lojtarët që janë në formë për momentin, mendoj që kanë bërë shumë mirë në klubet e tyre dhe kanë shumë minuta, sepse ka pasur momente jo dhe shumë mirë për disa nga lojtarët që kanë më shumë minuta tani. Mendoj që ndeshja me Zvicrën do jetë një ndeshje finale për ne, sepse matematika na e lejon që të jemi brenda objektivave, kështu që do shkojmë për të fituar atje. Ekipi momentalisht është shumë i mirë, është në gjendje shumë mirë fizike, kemi marrë disa lojtarë të rinj që ti kemi edhe për sezonin tjetër, duke lënë që unë doja ti përmendja dhe ti falenderoja, në fakt lojtarë si Kurt Ulanov, si Ardit Nikaj, si Leandro Froku, Klidman Lilo, që nuk janë më pjesë e këti grupi për këtë datë 2002-2003, sepse në muaj tjetër është vetëm një ndeshje fundit, do të filloj me datimet e tjera. Kombëtarja shqiptare U21-shit është në grupin e të kualifikueseve të Euro 2025 me Rumaninë, Zvicrën, Finlandën, Malinë e Zi dhe Armeninë dhe renditet në vendin e 4 me 10 pikë. Sfidën me Zvicrën kombëtarja U21-shit do ta luajë në 6 shtator në orën 19:30 në stad të Tuileries.